Fshati Lavdar në bashkinë e Korçës zvuan mungesën e kanalizimeve të ujrave të zeza, të cilat kalojnë mbi rrugë në kanale të hapura duke u bërë burim infeksionesh e duke shpërndar aromë të keqe për banorët. Ata shprehen të pafuqishëm për të zgjidhur situatën duke kërkuar ndihmën e autoriteteve kompetente. Me kanalizimet problem e ka parë vetë ajo kryetari bashkisë që ujrat e zeza janë mbi te. Ne i kemi pasur me gropa për mos ndotur atë, domethënë ujët se ka burime më poshtë, edhe kemi djerë në kanalit që hikin ujët. Po ja, si që ishini, përsi për janë, ne tëra të ligat i kemi këtu, e rëtë më si më mirë, nga fshati poshtë e rëtë më këtu, tu të tëra ja, balta, brenda në tërë. Të tëra zbuluar janë, si për janë, e qona ju atje, unë të talqoj këtu, tjetëri të talqoj atje, si për janë. Të interesuar pranë bashkisë Korçës, nën kryetari Thanastona pranon se çështja e kanalizimeve të ujrave të zeza, jo vetëm për fshatin Lavdar, por edhe për shumë fshatra të tjerë të bashkisë Korçës, është një ndër sfidat e mëdha që kërkon zgjidhje, por edhe investime të mëdha. Por ai thotë se hap pas hapi bashkia është duke përgatitur projekte dhe duke negociuar me donatorët dhe qeverinë për sigurimin e fondeve të duhura. Problemet dhe shqetësim serioz që kërkon investime të mëdha mbeten kanalizimin e ujrave të zeza, të cilat janë probleme që kërkojnë fonde të mëdha, por që ne hap pas hapi jemi në drejtim të kërkimit të fondeve, të hartimit projekte për t'i vënë në rrugë edhe këtë problem të tretë që është shqetësimi nga më kryesorët në shërbimin e qytetarëve.